Yes, Mr. Dashur. Mirëmëngjesi. Sot do bëjmë trana, siç e bënim në kohën e Enverit. Po, sepse mua mami më mëngjesi një herë, më thotë se e bë gabim, që kështu po shikojmë mënyrën drejt. Tash ti, do hedhim tranan. Pra kemi edhe një rujtin. Po kemi edhe një rujtin. I kemi edhe krip. Kripën. Dhe tani sa në luk trana do hedhim? Do të hedhim edhe 6 luk trana. Mm-hmm. Qa trana është kjo? Kjo është trana greke dhe në pëlqen shumë e thënë drejtën. Pra ndaj bëra pyetje, pse e thashtë të? Tham këtë sepse trana e greke e he dhe trazo njëherë në fillim edhe lë të valë se nuk bëhet me kokra. Nuk bëhet me kokra. Kurse edhe ne shqiptarët kemi shumë të mirë trana, por do të rishë atje dhe isha të valoj dhe të marrë valë pas ata e qësë dorën, se njëherë mos atrazosh, o do njësi në luk, ose do bëhet me kokra. Ja, që shqipë të e lashu dhe nuk bëhet me fare. Nuk bëhet me kokra. Këtu dhe atë të njërë, kërë në fillim fare unë këtu, në Greqi, edhe po bënde vira i me trana, edhe hiku, e holli, kjo e hiku. E thashur, ua, e thashur, nuk i këtu të kokra, e thashur, do bëhet me këshu, me kokra. Edhe jo, jo, tha, nuk bëhet me kokra farë. Dhe thashur, ua, qalli trana që ka kjo këshu, thashur. E ne ishim su që zdo më gjithë, kërë bëte mami, rinë aty, ose më thonë dhe mua, kur i këte Doriana, të razohet, thashur, në bëhet me kokra. Kurse kjo e hedhem dhe s'ka nevoj farë. Në Shqipëri përdoret ato lundxërisë. Të lundxërisë edhe është shumë e mirë. Shumë e mirë pa lundxërisë. Kurse këtu ka lloj-lloje, domethënë, ja, a desha të tregoja që është një, ja më pa të tregoj. Me që imi këtë të trahana e greke, në që jeni këtu edhe nuk dini që trahana e të merni, do t'ju tregoj një sekret, sepse i kam provuar edhe do ju them edhe juve. Atëherë, si që shikoni, kjo forma shikot si është, është e qregullt, nuk është dhe shumë uniforme. Kurse kjo është e rregullt. Atëherë, ka të bëj me lojën e kur e bëjmë tek trahanaja. Kjo shkrin, shkrin bak me buku kur e bëjmë, kurse kjo ngjit kështu si është. Pra në qoftë ju doni që trahanaja të shkrin, zgjidhni këtë model. Në qoftë nuk doni, është kjo edhe një tjetër petashuqe, dhe në fakt kjo përdoret më shumë për supën. Në rregull, e di Luiza? Jo se e dia për të trana, po motra ime në Shqipëri që e bënte trahanan, e bënte për supë. Po, jo, kjo lloj forma përdoret për supë që bëjmë me midhje, me kështu se këtu e përdorin edhe si supë, kurse në Shqipëri s'para përdorim si supë neva. E përdorim edhe për në mëngjes. Këtu përdorim me çdo lloj gjëje, ja futin edhe në burek, bile, se di që futet edhe në burek. Jo, kjo është që bëhet për supë, më shumë. Mund ta bëjë trana apo më shumë për supë? Jo, them për lloj, në, për llojin e formës së trana, si është kjo dhe si është kjo tjetra. Atë do vazhdojmë, pra ne gjithmonë zgjidhim këtë. Do vemi çik tani në fillim e pastaj do ta lëmë. Do ta lëmë për disa minuta. Atë do shikojmë çik bukën sepse edhe Liza është perfekte, nuk i do një të madhe, një të vogël bukur. Po ja, edhe bukën e kemi prerë me thik. Mund ta bëni edhe me dorë, kështu ta prisni edhe me dorë, për shembull. Po nuk duhen të mdhaja. Që të na shqet goja. Që të na shqet goja, thoshëm ai na shqet goja. Ne trana është e mirë tani për këtë kohë sepse edhe po të ngelet një korë bukë. E bën trahana. E, mund t'i përni kështu të vogla. Ose mund t'i prisni me thikë, që i kam për edhe unë. Ska një dhe unë i kam për me thikë. Ja. Kështu është kur je perfekte. E, po tani, ta duhet ta bëjmë të ma. Pra, e lemi, vaj në gjotë t'i hedhe, më bëjo? Jo, jo. Jo, okej. Okay. Ne do përdorim edhe paprikën e ëmbël, po. Po kush do që ta përdorë shpejtë ndjek se këto të mund ta përdorë. Po kush ka qejf mund ta hedhë me shpejtë ndjek. Po më shumë trana ne kemi përdorur me këtë piperin e kuq, piper të ëmbël që i themu. Po. Me vaj ulliri ose mund ta bëni edhe me gjalp, po s'keni gjalp e bëni me vaj ulliri, nuk është të e thon. Vaj ulliri për shkak po s'keni edhe këtë shpejtë, mund ta hedhni edhe kështu sipër, mund të hedhni edhe me djathi, mund të hedhni gjiz. Ok, ne po lem tani, për sa minuta besoj 10 minuta apo po, për 10 minuta. 10 okay. Minuta do trashet kjo. Ok. Ta po. Ndërkohë përgatisim edhe vajin. Do në sa persona jemi, aq luk do t'i hedhim. Edhe një çik më shumë. Se do të çikim dyrt tash edhe trana se. Vaj ulliri. Në kursimi qikë. Këto që themi ne janë ato komente që nga kanë ardhë, jo me kursimi, jo me pikatorë. Pastaj, dalim të ngrohët, se nuk e hapëm. Ta shimë bashkët kemi mbaruar të zirën e tranas, që të trafët të qikë tranë haja, do hedhim dhe bukën, pastaj heqim të nxerën nga zjarri. Të trafët edhe pak kjo, edhe do të heqim, edhe do hedhim bukën. Pasaj do bëm t'i kani. Tani t'alim edhe qik të trashët. Po, do t'alim edhe qik të trashët.
Tani? Tani. Zeutra naja. Do t'jedim bukon. E marim shumë e dolë. Edhe e hedhim. Ja. Tani ajo që bën lita ndryshe nga mua, ajo që e ek nga priza tani dhe e lë këtu tani. E lë nga soba. Nga soba, po. Se s'mund të zhej buka me trana. Tani, trana e shë nëzhet vete dhe shkrim buka vete. E ek nga soba, pra. Do. Tani, do vazhdoj me? Tani, do... Sa lëm këtu tani këto? E, do fëtoj, qa të bëhet gati kjo kësu? Ta pi qik buka trana. Edhe... Do s'kuqim pak vaj. Po, se unë kam pa ca lloj modelu, si kisha parë në një me të ndrejtë, se çdo ka një katër tyre, ca e grinin bukën dhe si për bukën e edhin të ranan. Një gjë të diqme, si kisha parë në një. Unë nuk e di, po unë... Unë hesim e zakonë në Gjeroka Street, si që bëndë më maja ime. Zihim të ranan, hedhim bukën, e hedhim në të nxere, tashi, sa të pi të ranaja, buka të rana, edhe i hedhim i qik vaj, duke s'kuqim shumë që dali i tymi, sepse në nxijet piperi. Unë gjithë më kam dekor që ditë ata me mas në datë që për gatim, në datë për pundore. E jam shumë krenare për moment time. Ja, ta shi, duri kjo vaj kështu pik-pik, edhe i hedhë këtë, e trazojmë kështu që mos të digje. Edhe mos të lini të betezes, kështu e ku që si së qështë, shumon? Ja. Ka, sa vëdhën ta të shkri? Sa të shkri, se... Ta mbillën të? Po. Ani, që do bëjmë? Marim pjatën. A, do ajde në për pjata? Jo këtu të gjithë, që ndosha ka njëri që se do. Se kush ka ato të vetën? A, në rëgu. Jasë marim nga rushtën. E meri lukë shu. Me lukë. E marim edhim në pjatë. Ta shi e hodhëm këtu në pjatë? Po doni ta bëni me specë kushtë, bëllë po doni nuk e në bëni, hidhë i vajnë dhe ga në ullitë, unë vajnë ullitë nuk e dhe gatë njëherë, kur ja hethë kur s'kam specë. Për të kërë dhe që ishë shumë? Jo, jo, ta një. Pra sipër. Edhe në qofë se keni gjizë, mu ta jedni me gjizë, mu ta loni pak gjizën, se nuk e ja i dhido. Dhe ju bëftë të mirë. Ju bëftë të mirë mëngjesi. Pra një mëngjes tipik tradicional shqiptar. Po. Jaftë mbarë të gjithëve.